Një ndër shërbimet e ofruara tek qendra shumë funksionale komunitare në bashkinë e Devollit është ai i punonjësit social, i cili zhvillon terapitë e zhvillimit për fëmijët me aftësi ndryshe. Janë 12 fëmijë që këtë shërbim e marrin rregullisht me fasha orare të ndryshme, në mënyrë që gjithë secili të ketë kujdesin maksimal në procesin e të nxënit. Kemi fëmijë që marrin terapi zhvillimi dhe njësër shërbimesh terapeutike si mbas nevojave dhe diagnozave që fëmijët kanë. Ne jemi duke zhvilluar terapinë e zhvillimit në mungesë të disa mangësive që kanë fëmijët, si për shembull tani po zhvillohemi në pjesën e numrave, ku fëmija ka disa vështirësi në gjetjen e numrave, numri që është para ardhës, numri që është pas ardhës dhe të shkronjave. Kemi fëmijë me spektrin autizmit, kemi fëmijë me epilepsi, të cilat do të thonë variojnë nga shkalla e vështirësisë që ata kanë. Moshat variojnë të ndryshme, fillojmë nga mosha 2 vjeç e 2-3 dhe jemi për momentin deri në mosha 10 vjeç, 11 vjeç. Me shërbimet e ofruara në këtë qendër, prindrit kanë ngelur të kënaqur. Ishin një vit e 2 muaj që kishna, por unë se e dita, edhe erdha këtu. Pardon, në ndihmë. Sa ju ka lehtësuar? Shumë. E sillni çdo ditë tek qendra apo 3 herë në javë? E bi. Në këtë qendër marrin shërbim rreth 400 persona nga shtresat vulnerable të shoqërisë, si dhe fëmijë me aftësi ndryshe.